Në vim të fushatës elektorale në zgjedhjet vendore të 14 majt, kandidati koalicionit Bashk Fitojnë për Bashkin Lesh Bashk Gjoni zhvilloi një takim me komunitetin Dibran dhe Pukjan që jetojnë në këtë qytet. Në fjalën e tij para Dibran dhe kandidati Gjoni, tha se fondet e akorduara përgjatë këtyre 4 viteve në Lesh kanë qenë të shumta, por janë përdorur për fasada. Investimet që ka marrë nga qeveria, lek që ka shpenzuar në këto 4 vite, me disa fish me lek që ka pas të zbëzën bashkia jonë nga 2015 dhe 2019. Projektet në 3D, paraqitja e zonave të bukura në Facebook, një bashki që ka zona që për 4 vjetë nuk janë duk një herë, po një herë vetme dhe 3 javë, 2 javë, 10 vitë para zgjedhjeve ju shkërën rrugë me asfalt. Pjesë e këtij takimi ishte edhe deputeti Dibran Gjelalmziu, i cili kërkoi që të ndëshkohet me votë qeverisja socialiste, e cila ka diskriminuar veriun e Shqipërisë përfshirë edhe Lezhën. Nuk gjej asnjë investim i cili është bërë në 10 vite, as në qafën e Lezhës, as në qafën e Dibrës, sepse kryeministri ishe politikisht, ishe edhe në aspektin lokal. Ndërsa në takimin me komunitetin Pukjan në Lesh, kandidati Pashk Gjoni thot se njerëzit po kërkojnë ndryshimin dhe pavarësisht kërcënimeve dhe presionit të pushtetit, kjo do të ndodhë me 14 maj. Nuk mund të kuptoj të lloj klime terrori, në këtë lloj klime grabitje, ne sot na duket se kemi pak liri për të folë. Edhe këtë nuk e kemi. Fakti që u kontrollojnë sa like bani Facebook, sa shpërndarje duhet bani. Fëmijëve ta, që në punë shtetit, ju a kërkojnë me detyrim. Nga 2013-ta që kanë arsot të vetëm e rrisin represionin, vetëm e rrisin frikën, nuk ka egzistu kjo frikë 2005. Gjatë këtyre takimeve, kandidati opozitës për Bashkin Lesh, Dr. Pashk Gjoni, morin mbështetjen maksimale, duke shkuar i sigur drejt fitores në zgjedhjet e 14 majit.